Sa herë shifte çuna të ri, pejgamberi alejhi salatu selam ulej në mesin e tyre dhe ju thoshte: "Ja ma'shara shabab, o çunat e ri, kush ka mundësi prej jush të martohet, të martohet. Prandaj o çunat e ri, kush ka mundësi prej jush të martohet, të martohet. Mos e lini mas dore, mos e lini në harresë, sepse në momentin që njeriu kalon 25-ën, fillon dhe humb shijet. Fillon dhe ato jo, fillon dhe bëhet bëhet kalon filozofi, fillon edhe sheh gjëra që nuk duhet t'i shohë. Kështu që sa më shpejt. Sa më shpejt aq më mirë, se nuk duhet të vejë moshë se pastaj thon ka thon hoxha kjo moshë. Por është mirë që mos të vonohet për ata që i kanë kushtet dhe mundësi. Pra hadithi i parë është o ju të rinj, kush ka mundësi pra, prej jush të martohet, të martohet. E kush nuk ka mundësi, se mund të jetë dhe kjo, atëherë thotë le të agjërojë. Sepse jeta është është e rrethuar dinamike. Po. Nëse, domethënë, nëse në kohën e pejgamberit alayhis salam ai ju thoshte martohuni ose agjëroni, nuk e di çfarë duhet të themi ne sot, ne sot po, që po, është po, po. çdo gjë mund të arrihet shumë kollaj. Hadithi i dytë është ai hadithi që ju e përmendët, ku pejgamberi sa nxiste që rinia muslimane të martohet dhe është hadithi ku pejgamberi alayhis salatu selam thoshte martohuni, shtohuni, bëni sa më shumë fëmijë, se do të ndjehem mirë unë në botën tjetër kur do të shoh, kur do t'ju shoh juve me familje të mëdha.